Mantelbar dhe të Frizaja sot kanë shënuar ditën e infermierisë me një takim organizuar nga krye infermieret e qendrës kryesore të mjekësisë familjare dhe delegatët e udës e infermierve të Kosovës. Drejtori i shëndetësisë Kemal Lemini ka theksuar vlerën e infermierve në për etapa të ndryshme. Infermieria është bosht kurrizori shëndetësisë dhe është një infermier i suksesshëm, i kujdesshëm dhe vigjilent e bën më të lehtë punën e mjekut. Një të nko, infermieria në nivel republike veç e ka dhënë provimin gjatë dekadave duke filluar që nga helmimet e nxënësve, pastaj luftës shqirimtare edhe në fund dhe gjatë COVID-19, po mbi gjitha infermieria në qytetin tonë është ka një organizim të shkëlqyshëm, ka një unitet të infermierisë që të gjitha nivele dhe primare, sekundare edhe terciare, që vlerësohet në bazë delegatëve të cilët na prezentojnë në për seminarë dhe konferenca të ndryshme. Zëvendës drejtori që KMF-s në Ferizaj, Jafrim Abazi, ka falenderuar infermierët për punën që bëjnë për kundër sfidave me të cilat ballafaqohen. Në emër të menaxhmentit të KMF-s, unë shpreh vlerësimin e sinqertë për punën e palodhur dhe angazhimin e infermierëve në ofrimin e kujdesit ndaj pacientëve si individ dhe familje. Gjithashtu, ju përgëzoj për qëndrueshmërinë tuaj përballë sfidave, veçanërisht gjatë periudhave të vështira, siç është pandemia, por edhe smundje të tjera me të cilat përballeni vazhdimisht gjatë punës së juaj. Ne të gjithë jemi të vetëdijshëm se për të pasur sukses në punën si infermier, shpeshherë duhet të kaloni mundësitë tuaja dhe kufit profesional për të mbështetur pacientët gjatë periudhave që ata kanë nevojë. Gjithashtu, prirjen tuaj për bashkëpunimin mes vete, por edhe profesionistë të tjerë shëndetësor, e vlerësojmë si virtyt të juajin që i siguron suksesin institucioneve tona në ofrimin e kujdesit gjithë përfshirës për pacient. Në emër të udës së infermierëve të Kosovës, të pranishmëve ju drejtua Xhavit Ramadani, i cili tha se infermierët janë burimi ndryshimit të sistemit të shëndetësisë. Me bindje të plotë e them që ju jeni burimi i guximit dhe ndryshimit në sistemin e shëndetësisë dhe keni treguar apo tregoni një nivel sfidues dhe për këtë arsye ju meritoni respektin dhe vlerësimin tonë më të lartë. Në këtë ditë, gjithashtu duhet përkujtuar dhe përmendur edhe Florence Nightingale-in, e cila ja arriti që shkallën e tekshmërisë tek luftëtarët në luftë ta kthej nga 42 në 2% duke bërë vetëm disa ndryshime të vogla. Do më thonë, ajo fokusuar në përmirësimin e ajrosjes, të ventilimit, në kushtet të mira higjienike sanitare dhe duke bërë thirrje vazhdimisht për mbikëqyrje të vazhdueshme sanitare. Të nderuar pranëshëm, unë kohëve të fundit kam një bashkëpunim të shkëlqyeshëm me kolegët e juaj nga Perizojë, Bashkimin, Selimin, Lindën, Afërditën, Regjën në shumë të tjerë. E di që ju Perizojë jeni ideator, jeni promotor të organizimeve dhe eventeve si ky sot. E jam i bindur se në asnjë qytet të rajonit apo edhe të vendit nuk organizohet sikurse tek jo. Për punën në QKMF kam folur edhe kryeinfermieri e infermier të këtij institucioni.